25 vjetori Partisë Demokratike në Shkodër ka bashkuar së bashku ish kryeparlamentaren Josefina Topalli me drejtuesit e PD-së Shkodër, si dhe deputetët e këtij qarku të kësaj force politike. Ish kryetaria Kuvendit të Shqipërisë Topalli holli poshtë zërat se ka qenë mënjanuar nga PD-ja, ndërsa theksoi se të gjithë duhet të punojnë fort për këtë forcë politike. Për të rikthyer do të ikesh, Josefina Topalli. Nuk mund të mendojmë para si çase mund të largohet nga Partia Demokratike. Unë kam lëndur heqen 3 vite përpara nga nënkryetare e Partisë Demokratike dhe i kam lënë gjithë hapësirën të gjithë drejtuesve të ri që do merrnin frenat e drejtimit të Partisë Demokratike. Po kjo nuk do të thotë që secili prej nesh me të gjithë energjinë, potencialin, njohjen, eksperiencën, mos të përsjellim çdo gjë që ne kemi përfituar si eksperiencë gjatë këtyre viteve për të ndihmuar Partinë Demokratike, e cila është qenia jonë. Topalli foli rreth ngërçit të krijuar për reformën në drejtësi. Natyrisht që un kam tri parime kryesore, të cilat janë bazike në interpretimin e gjithë këtij procesi. E para është që reforma të mëlla nuk mund bëhen pa konsensus. Dhe pa opozitën është pa mënushme që të ecin për para dhe të ketë emrin reform. E dyta, pas gjithë përpjekjeve dhe sjedhjeve të drafteve të një anshme, ne kemi një interim opinion nga Komisioni Venecis, e cila është dokumenti bazë mi të cilën duhet të punonin të gjitha palët për me dalë me një draft të caktuar. Për sëri, për herë të dytë, dalin me draft të një anshme. Çdo përpjekje për të marë politikisht, apo për të dënuar, apo për shkelur. Edhe mi Komisionin e Venecis, naturisht që është një sjedhje kundra reformës dhe një munges vullnetit totale. E në fundu, deputetja qarkut Shkodër ftoj të gjithë qytetarët që të ngrije në protesta ndaj kësaj qeverie, që po vështirëson jetesën e shqiptarëve në çdo moment. Dhe unë ftoj çdo qytetar, unë ftoj çdo të ri dhe të re. Sot ende e ka mundësin për të protest. Shfrytëzojini hapësirën për protestën, se rrezikoni që nesër të humbisni edhe këtë hapësirë që ju e keni. Po të njëjtën kohë, i bëj thirrje çdo qenie me shpirt demokrat, dhe këtu nuk i ndaj të majt dhe të djathtë, që mos t'i japin më asnjë moment atyre që po krijojnë rrypin e shtengesës, po edhe sinxhirt e robrimit të qytetarëve të vendit të tyre. Që pas zgjedhjeve të 23 qershorit 2013, Topalli ka zgjedhur të qëndroje distancuar nga zhvillimet publike në Selim Blu, ndërsa 25 vjetori i themelimit të PD-s bashkoi drejtuesit e këtij subjekti politik.